Të paktën 62 persona kanë humbur jetën nga përmbytjet e rrëshqitjet e dherave në Japoni, ndërkohë raportohen për 10 ra të vdekur. Pjesa dërmuese e shirave është shkaktuar në Hiroshima dhe mbi 1.6 milion banor janë evakuar. Sipas autoriteteve, prej dekadash Japonia nuk kishte përjetuar një fatkeqësi kaq të madhe. Mijëra forca policie, zjarfikës dhe trupa të ushtrisë janë duke u përpjekur për shpëtimin e njerëzve. Shumë prej viktimave janë rrëmbyer nga shirat e vrullshëm dhe sipas shërbimit meteorologjik pritet rreshtje të dendura në ditët në vijim. Rreshtjet e arzakonshme kanë prekur dhe qytetet Kyoto dhe Matayama, ku rrëshqitjet e tokës dhe përmbytjet e lumenjve kanë bllokuar shumë njerëz në shtëpitë e tyre. Përfaqësuesi i Agjencisë Meteorologjike Japoneze u shpreh se situata është shumë e rrezikshme. Qeveria ka ngritur një qendër të menaxhimit të emergjencës në zyrën e kryeministrit. Vetëm në zonat e Japonisë jugperëndimore dhe perëndimore janë dërguar 55.000 forca. Paralajmërimet e urgjencës për shirat e dendur mbeten në fuqi në 3 prefektura. Rreth 2 milion njerëz janë urdhëruar të largohen nga shtëpitë e tyre dhe një rekomandim i ngjashëm është bërë për rreth 2.3 milion të tjerë.